Okej, okay, Rald, kemi golin e parë të ekipit të Francës, fillon aksionin në krahun e majtë, sulmis kemi kombinime teknike, nuk është të momenti për analizuar, duke merë topin Mbappé, dhe në momentin që e qonë në krahun e majtë, është pikërisht të momenti kur fillon analiza, këtu ekipi i Anglisë është i vendosur mirë, sepse ka shumë forca në mbrojtje dhe po të avërshëre, por ajo që është rëndësishme, mendoj që është disi me është disi e vendosë më poshtë në mbrojtje, dy dishte pak më lartë. Dhe kjo është shkaku që në momentin e dytë kur topin e merë Griezmann dhe që është për Tchouameni, këtu është momenti edhe njerë që në momentin që duhet ishte vendosë pak më lartë, duhet të ngrihesh me njerë. Këtu është lojtari Bellingham dhe këtu është kur e gjuan dhe është në Kovones. Dhe e ti ka në mundësin edhe përsa e përket portierit, sepse është ai që nuk ka reaguar ashtu siç duhet në pritjen e topit. Ky është rasti i golit të Francës. Është shumë e drejtë. Pickford nuk ishte reaktiv sa duhej.